shqiencë me rëndësis. Akuzat e PDK-s se po ushtruan presion dhe nënshmim ndaj dy kryetarëve të kësaj partie, të Zubin Potokut dhe Zveçanit, i ka hedhur poshtë ministri i administrimit të pushtetit lokal Elbert Krasniqi. A i tha se nuk ka çfarë të komentoj nëse dikush tenton ta politizoj këtë çështje, duke shtuar se nuk kanë asnjë probleme PDK-n. Ne jemi në koordinim me kryetorët dhe jo me partitë, janë disa procese që munden të bëhen publike dhe disa deri të koordinohen, por çdo gjë është brenda afateve ligjore. Për pikpamjeve të mia nuk ka probleme, nëse dikush të shërë me politizu se cilin segment, nuk kam çfarë të diskutoj më shumë. Krasniqi tha se janë në pritje të ftesës për mbajtjen e seancës dhe se do të vazhdojnë me përgjegjësitë e tyre si ministri e administrimit të pushtetit lokal. Megjithatë, Kanal 10 ka kontaktuar dy kryetarët që vinë nga radhët e PDK-s, Ilir Peci dhe Izmir Zeqiri. Kryetari i Zubim Potokut, Izmir Zeqiri, i zgjedhur më 23 prill, ka thënë se ka pasur presion nga ministri Krasniqi për ndërimin e datës dhe lokacionit për seancën e betimit. Kemi pas presion për ndru agjen, kemi pas presion për ndru vendin, por është probleme që një zifa të unë jam që shmëton këtë drejtim ashtu që shtetë për atë dhe ashtu të shkujtë. Kurse kryetari i Zveçanit Ilir Peci nuk është përgjigjur në thirrjet e televizionit gjatë ditës së hënë. Për këtë ka reaguar edhe shefi i grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri. Nuk mendojmë që duhet improvizuar në betimin e këtyre kryetarëve të komunave. Betimi duhet të jetë ashtu siç e parashet kushtetuta dhe ligjet në fuqi. Prandaj është e rëndësishme që institucionet tona kushtetuese, qofshin ato prej prokurorit të shtetit dhe të policisë, pastaj ministria e pushtetit lokal, të krijojnë kushte që banda dhe grupe kriminale mos tentojnë, pra që ta cenojnë rendin tonë juridik kushtetues. Të dielën sekretari organizativ i PDK-s, Betim Gjoshi, ka deklaruar se dy kryetarët e komunave nga radhët e PDK-s, në Zveçan dhe në Zubim Potok, po përballen me presion dhe nënçmim nga zyrtarët e segmentet të qeverisë, posaçërisht nga MAPL-ja. Derisa më 19 maj, Erdin Atiç, që është pjesë e vetëvendosjes, u betua si kryetari Mitrovicës së Veriut. Betohem që do t'i kryjë detyrat